Mirëndalemi pak tek hernia inguinale. Për çfarë bëhet fjalë? Ku është, cili është ky komplikacion për cilin sot kryeministri Rama është detyruar që të shtrohet në qendrën spitalore universitare? Sa komplikacion i madh është ky? Një paralajmërim ndoshta që ishte bërë që nga data 29 gusht, ku gjatë një vizite në ambientet e qendrës spitalore universitare kryeministri Rama në fakt ka bërë me dije se është pacient për shkak të hernies inguinale, por për të kuptuar diçka më shumë do kemi mundësinë që të flasim me Kledon Kadillarin, fizioterapistin që kemi në studio, gjithashtu edhe me të ftuar të tjerë të cilët do kenë mundësi të bëjnë një analizë për sa i përket gjithë gjendjes shëndetësore të kryeministrit. Do kemi mundësinë që të bëjmë bisedat dhe detajet më shumë të kësaj sëmundje. Kleton, mirë se vjen. Faleminderit, mirë se u gjeta. Dalimi pak tek hernia inguinale, për çfarë bëhet fjalë? Është e njohur kjo si sëmundje në fushën e fizioterapisë? Është e njohur si sëmundje, pavarësisht se në Shqipëri pacientët që përjetojnë hernia inguinale nuk zgjedhin që të ndjekin trajtime fizioterapeutike, pavarësisht se ka disa protokolle të cilat ne mund të ndjekim këto raste për të përmirësuar shëndetin e pacientit dhe në disa raste për të parandaluar edhe që pacientit shkojë në trajtime kirurgjikale. Janë shumë të rrallë ata pacientë që zgjedhin pra këtë lloj shërbimesh, pavarësisht se si problem është i përhapur edhe këtu njësoj si në çdo vend tjetër të botës apo të Evropës. Është e përhapur, nga se është e përhapur? Pra si shkaktohet? Zakonisht shkaktarët kryesor të hernieve inguinale, pavarësisht se nuk ka një arsye fikse të cilët mjekët i adresojnë këtë lloj problemi, po shkaktarët kryesor zakonisht vijnë si pasojë sforcimeve të muskujve të barkut, pra sforcimeve që ndodhin në regionin e poshtëm të muskujve të barkut nga peshat e rënda, nga sforcimet natyrave të ndryshme. E kuptoj. Pra cilit mund të jenë aktivitetet fizike që mund ta kenë përkeqësuar gjendjen e kryeministrit? Në qoftë se flasim për kryeministrin, nuk e di sepse ndoshta ai nuk ka aktivitetet e rënduara fizike, po mund të ketë edhe probleme të tjera që lidhen me aparatin tretës, cilat mund të ndikojnë në një hernie inguinale. Për shembull, konstipacioni për një kohë të gjatë është një nga shkaktarët që mund të sjellë një hernie inguinale si pasojë e presionit të lartë që shkaktohet në abdomen, pra në pjesën e brendshme të barkut. Duke mbajtur pesha të rënda është ideja? Jo, pjesa e prirjes së zorrëve si pasojë problemeve me tretjen. Pra, kjo është një nga faktorët. Thuaj që komplikacionet për sa i përket pjesës së tretjes mund të kenë shkaktuar edhe problemet e kryeministrit. Mund të sjellin. Pra është një nga shkaktarët që supozohet të mund të sjellin. Çfarë shkakton tjetër? Atëherë këtë. Peshat e rënda, konsumimi i duhanit pasi ul oksigjenimin në muskuj dhe e bën dhe mund të shkaktojë koll kronike që më pas sjellë dhe si pasojë kollës kronike vijnë kontraktimet njëpasnjëshme të zonës abdominale, të cilat mund shkaktojnë një çarje në pjesën ku krijohet dhe hernia inguinale. E kuptoj. Pra mund të jenë komplikacione të cilat vijnë nga sistemi kryesisht i tretjes. Kjo është një pjesë e tretjes. A ka lidhje kjo me hernien diskale apo fare? Jo, vetëm termi hernie është i njëjtë, sepse edhe në hernie diskale kemi dalje diskut që është midis vertebrave, kurse kjo është një lloj hernie tjetër. Pra ku kemi daljen e një pjese të zorrës ose një pjese të cipës që bën veshjen e dyshemes pelvike, nëpërmjet një kanali të hollë që ndodhet në fund të barkut, po themi. Mundon të flas pak me terma sa më të thjeshta. Pasi të pjesa e fundit në anën anatomike, ndodhen dy kanale ku kjo hernie mund të krijohet. E kuptoj. Po ndërkohë nga ana tjetër për të kuptuar diçka më shumë, a mundet që të parandalohet kjo hernie? Ne mund të japim disa këshilla për ta ulur riskun për të prekur nga hernia inguinale. Pra postura korrekte, nëse ne ngrejmë pesha dhe përkulim trupin përpara, në momentin që ngrejmë një peshë, kjo mund të sjellë një kontraktim më të madh nga ai që mund të përballojë pjesa abdominale. Pra sugjerohet që peshat ngrihen në mënyrë sa më korrekte, duke ngritur duke përkulur gjunjët në moment që bëjmë një ngritje një peshe. Ushqimi me fibra, po themi. Një dietë e pasur me fibra është një faktor i mirë për ta ulur predispozitën për të pasur hernie inguinale. Aktiviteti i rregullt fizik, pra forcimi i dyshemes pelvike dhe muskujve abdominal, gjithashtu e ul riskun për të prekur nga hernia inguinale. Për ta diskutuar pak edhe me kirurgin Mimoza Buçari, mirë se vjen doktor Resha. Doktor Resha, sot kryeministri pati një ndërhyrje herët në mëngjes. Një ndërhyrje për një hernie inguinale. Ju e njihni në gjuhën e kirurgjisë hernien inguinale dhe po e diskutonin pak me Kletonin për sa i përket pjesës fizioterapeutike, po ndërkohë nga ana tjetër nga ana kirurgjikale.